Të riut në shtepës të Gjirokastrës dyshohet se i vun bombë dhe doni ta vrisnin për hakmarrje, dyshojnë ekspertët të policisë vendore. Vitjon Luka ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë. Ai ka marr plagë të rënda në fytyrë dhe në kokë. Lënda plasëse ishte një bombë artizanale me nitrat dhe kimikate të integruara brenda një bidoni plastik 1.5 litër. Dyshohet se shpërthimi të jetë bërë me telekomandë apo bariu që pokulloste baktit i është afruar vendit ku ndodhej lënda plasëse. Me sa duket është një shenjë hakmarrje për një vrasje të ndodhur në mars të vitit 2016. Sipas burimeve, 27 vjeçari ka dal jashtë rrezikut për jetën dhe ndodhet në spitalin e Tiranës. Luka nuk është marrë akoma në pyetje për shkak të gjendjes shëndetësore. Disa persona janë shoqëruar, janë marrë në pyetje dhe më pas janë lënë të lirë. Ka dyshime se motivi i ngjarjes është hakmarrja për shkak të vëllait të Vitjon Lukës. Enrik Luka në 23 mars 2016 ka qelluar me armë zjarri drejt kushëririt të Dorian Lukës, i cili mbeti i pajet, dhe Bilbil Lukës, që mbeti i plagosur me dy plumba. Enrik Luka nuk është arrestuar akoma nga policia.